Të dhënë nga ish-deputeti demokrat Gent Strazimiri për kolegun Everest Dedaj. Zoti Strazimiri, për më shumë se 6 muaj protesta, por edhe një zotimi për mos lejuar zgjedhje, duket se kryeministri jo vetëm që nuk ka ndryshuar rrugë, por ka avancuar më tej. Pra, jo vetëm që nuk është tërhequr, por tashmë po menaxhon edhe pothuajse të gjithë pushtetin vendor, duke parë se çdo ditë kryebashkiakat e majt po marrin mandatet dhe po marrin zyrat. Çfarë po ndodh me opozitën në këtë moment? Opozita është në këmbë. Opozita është në këmbë duke komunikuar me popullin. Ju keni parë agendën jashtëzakonisht intensive të kryetarit Basha në të gjithë territorin e vendit, duke u ndodhur pranë me të gjitha shtresat, me të gjithë njerëzit, me alternativën tonë ekonomike, duke prekur çdo plagë që ka krijuar tashmë ky regjim. A duhet të prisni një reflektim nga regjimi? Unë nuk kam pasur kurrë një iluzion të tillë. Regjimet përfundimisht kështu degenerojnë gjithmonë, marrin gjithçka, fryen derisa pulsasin. Një gjë duhet jetë e qartë, sot Edi Rama inatin dhe kokforcinë e ka me popullin, nuk e ka thjesht me opozitën, e ka me 85% shqiptarëve, madje pak më shumë nga ata që e refuzuan në fushatën zgjedhore, fushatën e votimeve që tentoi të organizonte, menaxhon tashmë një pushtet jo përmes ligjit, një pushtet absolut, jo përmes ligjit, jo përmes kodeve dhe kushtetutës, por përmes thundrës së këmbës. Ka vënë një shoqëri tashmë të lodhur prej tij, të varfëruar prej tij, të sakatuar prej tij në shumë elemente të lirive të tyre, ka marrë çdo liri prej tyre dhe e ka marrë në dorën e vet dhe po i sundon me thundrën e këmbës, nuk po i drejton përmes ligjit. Unë në tilla raste, si shpesh herë në këto 6 vjet, kam thënë Zotit shtofti natin, sepse kush ha inat me popullin kurrë nuk ka fituar ndonjëherë ai kundër popullit. Kurrë nuk shuhet një popull, kurrë nuk shuhet një reagim mbar popullor, kurrë nuk shuhet një reagim mbar shoqëror. Jemi në këtë stinë, është stina e fundit e tij, besoj që janë ngrahmat e fundit dhe tik-taku është me të vërtet finali, populli do t'i japë përgjigjen. Ne jemi në këmbë. Po motivon opozita këtë popull? Unë besoj që po. Në 6 muajt e fundit, siç e thatë dhe ju, i shikoni pjesëmarrjen protesta. Është një pjesëmarrje e konsoliduar gjithmonë në rritje. E nisën me atë humorin e zi dhe mos kokçarjen që mund të ketë vetëm një regjim banditësh mbi një shesh të mbushur plot, me një bulevard të mbushur plot, shiko sa janë 2 orë përpara, 1 orë përpara, me pamje fake sigurisht, sot nuk guxojnë ta bëjnë me këtë punë. Sot askush nuk guxon të thotë që nuk është populli në rrugë, nuk është vetëm opozita. Sigurisht opozita është trungu, është kocka, por muskuli që po e mban në këmbë rezistencën ndaj tij, ndaj regjimit, tashmë zyrtarisht kriminalizuar, edhe diplomatikisht të kriminalizuar, sigurisht që është populli. Është një masë shumë e madhe e njerëzit e cila po insiston çdo javë, çdo ditë, çdo orë, çdo minutë t'i bëj ballë dhe të mos ta lejoj të ecë më përpara. Kur nuk ka ndodhur, më lejoni ta përsëris, që një regjim të fitojë përballë një populli të tillë kaq të vendosur, kaq masiv dhe kaq sistemik dhe sistematik në qendresën e tij. Ju, zoti Strazimiri, e quani qeverinë e cilësoni si regjim dhe theksuat se regjimet fryen e pastaj bien. Ne kemi një eksperiencë fatkeqësisht, kemi parë një regjim 45 vjeçar. Duhet presim ndoshta kaq që të bie? Kjo është një pyetje shumë interesante. Unë nuk besoj se do të presim kaq, sepse më në fund edhe shoqëria, jo vetëm thjesht shoqëria e cila merret me politikë, pjesë e shoqërisë e cila merret me politikë. Por çdo pjesë e shoqërisë që deri dje mendonte se kishte një strehës të ngrohtë, në faktin duhet të jenë politikisht korrekt, përfshi dhe gazetarët, sot nuk e kanë më këtë qëndrim. Një shoqëri që janë ngjallur sensorët e saj, një shoqëri që reagon, është një shoqëri që fiton dhe fiton shumë shpejt. Nuk besoj se ka paralelizëm me 46 për fat të mirë, me 46 vitet në vazhdim, 46 vitet me paraardhse, 46 vitet e regjimit komunist, ishin 46 vite praktikisht pa reagim të një shoqërie tjetër në një kohë tjetër, të një shoqërie me predominancë rurale, të një shoqërie pa informuar, pa komunikim. Sot, edhe sikur të duash ta mpish përmes televizioneve, po themi, apo mediave,
apo afereve korruptive që ka me ato 5-6 oligark qeveria, dhe që deri një farë mënyrë ka arritur të mbyll gojën edhe medjave apo të devijojë nga e vërteta. Sot është epoka e internetit, është epoka e Facebookut, e WhatsAppit. Sot populli është i informuar, sot është një rini që pavarësisht se e mban në fundër të bukës së gojës dhe të mungesës ardhmes realisht, virtualisht është një rini që nuk ka asgjë mangut nga informacioni, nga ajo rini e Berlinit, e Parisit, e Londrës apo e Romës. Me këta, ti sot nuk do të bësh hesabet me rinin e 46 viteve më parë. Zoti Strazimiri, ju thoni që ka një rritje të sensibilitetit, të reagimit të qytetarëve. A mendoni se është shumë 18% e pjesëmarrjes në një palë zgjedhje kur ka vetëm një, pra janë monopartiake? E para punës nuk janë 18%, shifrat... Zyrtarisht. Këtu të flasim për të vërtetën. Dhe vërteta përgjithsisht për një gazetar nuk është ajo zyrtarja. Kështu që do të më lejoni të ulemi në rrafshin e të vërtetës, jo të asaj të opozitës, as të vërtetës së qeverisë. Të jemi aty ku duhet të jemi. Ke 6% pjesëmarrjen në devoll, ke 7%, 8%, pothuajse në gjithë territorin. Përfshihet Bashkinë e Tiranës. E kanë bërë haptazi edhe për këtë 6 dhe për këtë 8% presionin krejtësisht paligjshëm, krejtësisht banditesk për pjesën, veçanërisht pjesën që ka punë me administratën shtetërore, për të marrë pjesë në zgjedhje, dhe brenda kësaj do të merrni dhe do të shikoni, ka qenë mrekullia e këtij procesi të dhunuar votimesh, numri, ajo orteku i votave intencionale të pavlefshme të nxjerra me pamflet, me slogan politik, më detyruan, ik, largohu, qërrohu, etj. Persona që kanë shkuar, kanë votuar se kanë qenë detyruar, e kanë fotografuar votën e tyre dhe e kanë nxjerrë online. Janë pafund. Në fund fare, nuk ka pothuajse asnjë bashki ndjenin time nga 61 copë që janë, që nuk ju del numri i votave të fituara nga kryetari më i madh se numri i pjesëmarrësve në zgjedhje. Ka pasur një proces tashmë publik tijet, ju këtë nuk mund ta mohoni, që KQZ ka nxjerrë deri në fund 4 rezultate mos gaboj të pjesëmarrjes për të rakorduar shifrat. Ka pasur po ashtu dhe një raport paraprak të Odirit, në 4-5 pika, domethënë që lexonte zgjedhjet që nga akti i parë, që në momenti kur thot Odiri, dekreti i presidentit që anullonte datën e zgjedhjeve është ende në fuqi dhe vazhdon të jetë në fuqi, në fakt ai dekret. Dhe pastaj pjesën tjetër, votuesi nuk ishte i lirë, zgjedhjet nuk u bën për zgjedhësi nuk ishte i lirë, votimet nuk u bën për zgjedhësin, etj. Me radhë. Që gjitha këto hedhin poshtë procesin. Kështu që nga kjo pikpamje nuk mund të bëjmë sikur gjërat nuk kanë ndodhur, nuk mund në këtë rast është krejtësisht jashtë realitetit të thuash zoti Strazimiri ju thoni se, ata thonë se. Gjëja ka ndodhur përpara syve tanë. Ju thoni që ka një dekret për 13 tetorin, por deri më sot është vetëm kryetari i Partisë Republikane zoti Fletoren Mediu i cili ka shprehur, jo vetëm partisë tij, po ka theksuar që e gjithë opozita duhet të regjistrohet për 13 tetorin. Partia Demokratike nuk ka një qëndrim, po themi të qartë, e njeh këtë datë apo jo? Shiko se është problemi. Çështja nuk është data. 30 qershori nuk dështoi për shkak se opozitës nuk i pëlqente data. 30 qershori ishte një çështje e mirë argumentuar. Mungesa e garancive totale, absolute të çdo force tjetër që nuk është e pushtetit, të këtij pushteti tashmë monopartiak, ajo nuk mund të kishte asnjë shans të kishte të fitonte të mund të fitonte zgjedhjet, të bënte një fushat zgjedhjesh të lira dhe të ndershme. Tashmë kemi edhe provat, përgjimet se si kanë ndodhur zgjedhjet e vitit 2016 në Dibër, apo të vitit 2017 që i nxori dhe giganti Bild tregojnë që opozita nuk e kishte thjesht kapriço këtë punë, ka prova për këtë, janë prova procedurale, nuk janë thjesht marra nga fiks fare, nga stopi apo nga secila prej tyre bumi, prej tyre televizioneve investigative. Kështu që nga kjo pikpamje çështja nuk ishte tek data. Prapë çështja nuk është tek data. Çështja është një dhe e vetme. Zgjedhje të lira dhe të ndershme. Ato ku votuesi vërtet të zgjedh, a mund të organizohen me datën 13 tetor? Unë çështje nuk e kam këtë data, nuk kam urgjencë tek data. Në qoftë se ky ikën nesër dhe fillon dhe i hapet rrugë një procesi, po mbase 13 tetori do të ishte një datë. Po nuk e kam, mund të ishte edhe 11 tetori, mund të ishte edhe 19 tetori, mund të ishte edhe 11 nëntori, nuk është çështje date. Aktualisht në këtë moment që flasim e botuar në Fletoren Zyrtare në mënyrën akti i fundit ligjor dhe ligjshmërie
që i shpëtoi nga dora kësaj qeverie është anullimi i zgjedhjeve të 30 qershorit, i cili është i publikuar në Fletoren Zyrtare. Ndjenin time, datë tjetër, dekret tjetër i presidentit nuk është botuar ende në Fletoren Zyrtare, nëse jam gabim korrigjoni. Kështu që nga kjo pikpamje të diskutojmë, edhe nga kjo pikpamje të marrim dhe diskutojmë për datën, data nuk është e rëndësishme. Pra zoti Strazimiri po thoni që pa garancinë reale për zgjedhje të lira të ndershme, qeveri teknike dhe një seri kushtesh që Partia Demokratike që lidhen gjitha me këtë ka iniciuar, nuk ka 13 tetor dhe as ndonjë datë tjetër? Nuk është e rëndësishme data, ju thash që nuk është e rëndësishme data. Në momentin kur pyetjen ju vazhdoni të transpozoni faktin që a do të ketë apo s'do të ketë një 13 tetor, ju e vendosni qendrën e rëndësisë tek data. Në një kohë që unë sapo ju thash, nuk është problemi tek data. Çdo datë e kalendarit është e mirë, çdo datë e kalendarit 365 ditë është e mirë nëse ekzistojnë mundësitë për zgjedhje, garancitë për zgjedhje të lira dhe të ndershme, nëse kjo qeveri, ky regjim largohet, këta që kanë dhunuar votën dhe tashmë është provuar, nëse dhunuesit e votës, blerësit e votës, deformuesit e vullnetit popullor në bashkëpunim me krimin organizuar, të kapur në flagrancë, përfundojnë pas hekurave aty ku e kanë vendin. Nga ky moment çdo datë është e mirë, gjërat shikohen. Zoti Strazimiri, ka një perceptim, edhe pse nuk është absolut, ka një perceptim se opozita, Partia Demokratike në këtë rast, si forca kryesore opozitare, shpesh herë tregohet jo koherente, në inkoherencë. Pse e them këtë? U nis pothuajse 6 muaj më parë me një hap, pra me ndjekjen e mandateve, me një hap pothuajse revolucionar, u deklarua se nuk do të ketë parlament legjitim, pra një parlament nuk do të funksionojë ndërkohë që parlamenti funksionon. U deklarua që nuk do të ketë zgjedhje me 30 qershor, por në fakt votimet u kryen me 30 qershor dhe Rama po merr bashkitë, pra po merr pothuajse të 61 bashkitë. A është kjo një inkoherencë dhe një farë forme, mund të themi thonjza, tradhti ndaj këtyre qytetarëve që ju kanë mbështetur 6 muaj protestë? Pyetje shumë interesante. Por kjo zgjedhjet duke u nisur nga këndvështrimi, nëse nisesh nga këndvështrimi i të sunduarit për 46 vjet rresht, që është gati të sundohet dhe 46 vjet tjera, ky parlament është legjitim. Siç ka qenë ai parlamenti 46 vjet rresht, ne kemi pasur një parlament 46 vjet rresht, nuk e di a e dini. Njëherë në 6 muaj mblidhe, ngrinte dorën dhe largohej. Debat nuk ishte, ishte siç nuk ka sot, ishte po aq qesharak sa ky i sotmi. Nëse atë e konsideroni parlament, sigurisht që jeni i gatshëm të vuani për 46 vjet tjera të njëjtin regjim parlamentar, demokratik, demokracia e vërtetë është diktatura proletariatit, thoshte. Nëse jeni gati të konsideroni legjitim atë parlament dhe këtë tjetrin, sigurisht që do të bini diktaturë. Nëse jeni të gatshëm që zgjedhjet që bëheshin për 46 vjet rresht për të zgjedhur këtë parlamentin, ti njihni njësoj si legjitime, ashtu sikur se u bën këto votimet e vitit 2019, sigurisht që fajin nuk ta ka opozita. Opozita tha që parlamenti nuk do të jetë legjitim dhe parlamenti nuk është legjitim, pavarësisht se funksionon siç ka funksionuar 46 vjet rresht, me ato më shumë bëhen gallata, më shumë dalin barsaleta nga një parlament sa bëhet punë e para. Është parlament pa opozitë, krejtësisht jo funksional nga pikpamja demokratike. E dyta, zgjedhjet nuk u bën sepse zgjedhje nuk pati, ta tha Odiri, votuesi nuk pati, zgjedhësi nuk pati zgjedhje, u zhvilluan votime në kurriz dhe në presion të votuesit. Kështu që nga kjo pikpamje unë mendoj që opozita i ka arritur të objektiva. Çështja është, a është e gatshme shoqëria, dhe unë besoj se po, sepse shoqëria ka dhënë tashmë, siç ju shpjegova edhe më parë, provën që është e gatshme të qëndrojë, të refuzojë atë demokracinë proletare të 46 viteve me atë palo parlament si ky i sotmi, me ato palo zgjedhje apo votime si këto të 2019-s. Pushtet të ushtruar në mënyrë absolute kanë pasur për 46 vjet rresht për sa ju vleti. A do të jetë kjo një shoqëri që do ta pranojë edhe për 46 vjet tjera apo edhe për 6 muaj apo 6 ditë të tjera këtë punë? Unë jam i bindur që jo. Dhe për këtë garanci është opozita, ashtu sikurse deri sot ka mbajtur në luftë, kanë qëndruar në rrugë 6 vjet rresht, edhe kur është sulmuar fizikisht. Është bërë një opozitë heroike, është bërë një opozitë e cila për mendimin tim rezultatet dhe frytet po i korr tani me këtë masivizim që kanë marrë protestat, me këtë refuzim që ky regjim mori edhe me datën 30 qershor. Zoti Strazimiri, jo për debat, por ndoshta për të mirë të intervistës. Nuk janë gazetarët që legjitimojnë një parlament apo njohin vendimet e parlamentit apo edhe qoftë Komisioni Qendror Zgjedhjeve.
por kemi në një farë forme, kemi legjitimim të atij parlamentit nga presidenti, pasi janë akte që dalin nga ai parlament dhe presidenti i dekreton ose i kthen mbrapsht. Në këtë rast sot kemi pas dekretime. Kemi gjykatat e vendit, të cilët e njohin 30 qershorin me përjashtim të një akti gjykatës Durrësit dhe të Vorës. Kemi kolegj zgjedhor që e certifikon këtë rezultat. Për te këtyre, zoti Strazimiri, për të mos u përfshirë një debat, a është opozita ajo që po e praktis në fakt betejën? Keni bërë betejë në rrugë, keni bërë protesta, ka dhe mjaft akte shumë pozitive dalë nga opozita, përmendim dekriminalizimin. Ju keni qenë një ndër personazhet, deputetët të cilët në fakt e keni iniciuar atë ligj. Dhe e keni si të them, jeni të parë që e keni akuzuar me emra konkret në parlament, personat inkriminuar në parlament. A duket sikur opozita po e praktikon betejën? Pra, beteja finale e çdo opozite do të jetë përballja në zgjedhje, edhe pse kur mendon që ato zgjedhje mund të vidhen. Këtu do të bëjmë debat. Do të bëjmë debat si qytetar, jo si politikanë me gazetarin. Në qoftë se e konsideroni betejën për demokraci vetëm një detyrë të opozitës, e keni gabim. Beteja për demokraci nuk është politike. Është shoqërore, është intelektuale, është qytetare. Dhe si e tillë është shumë herë më e madhe se opozita. Opozita sigurisht ka për detyrë ta drejtojë. Dhe opozita këtë po bën, po e drejton. Dhe me shumë sukses. Në qoftë se e konsideroni si një ndeshje futbolli midis Interit dhe Milanit, Sassuolit dhe Lazios në një ditë të diele për të vendosur një X kush fitoi, sikur s'ka rëndësi për ju, mbasi mbaron 90 minutë që fillon jeta nga e para, do të ketë një javë tjetër ku do të zhvillohen ndeshje të tjera. Kjo është gabim. Është një betejë që nuk është pronë e opozitës. Është sigurisht në këtë betejë është betejë e gjithë shoqërisë dhe sigurisht në këtë betejë detyrimet më të mëdha, përgjegjësitë më të mëdha, detyrimet për ta udhëhequr e ka opozita politike. Por beteja për demokraci nuk është betejë politike, është një betejë shoqërore, një shoqërie që duhet të ketë një nivel të caktuar, të ngritur, që ta kuptoj intelektualisht, nga pikpamja qytetare, nga pikpamja e urbanizimit, nga pikpamja e asaj çfarë do për të ardhmen. Sot që të gjithë po flasim që është shkatruar e ardhmja, brezi i ri do të iki. Nuk mund të jetë faji opozitës. Kjo nuk mund të jetë vetëm thjesht detyrë e opozitës. Kjo është detyrë e çdo prindi. Kjo është detyrë e çdo qytetari, ka apo s'ka fëmijë të rritur apo të mitur, që të kuptojë që ky vend duhet të vazhdojë të jetojë dhe të vazhdojë të jetojë vetëm nëse ka shpresë. Dhe shpresë ka vetëm nëse ka demokraci, nëse ligji funksionon. Dhe këtë nuk mund t'ia lësh në dorë vetëm opozitës. Është një detyrë shumë komplekse, është një detyrë që duhet të luftojë gjithë shoqëria dhe shoqëria po e lufton. Sigurisht opozita po e drejton. Në qoftë se pastaj e konsideron si një gjë që nuk të përket ty. Është një problem, është një betejë midis opozitës dhe qeverisë, shohim kush do fitojë. Absolutisht. Atëherë po mund të thuash që parlamenti funksionon se ligji prodhon. Dhe ju thash 46 vjet parlamenti ka prodhuar ligje. Dikush i dekretonte. Axhilleshi, jo presidenti i sotëm i Republikës. Ato ligje funksiononin. Një pjesë e atyre ligjeve kundër vjedhjes, kundër kësaj, vazhdojnë të jenë ende sot efektive, por kjo s'do të thotë që ishte një parlament legjitim. Jo çdo lloj autoriteti që drejton në një vend caktuar, sundon në një vend caktuar, krijon rregulla domosdoshmërisht perverse. Jo. Por jeta në atë regjim ishte perverse. Sot po shkojmë me hapa të shpejt drejt atij lloji perversiteti dhe është një detyrë e të gjithë shoqërisë shqiptare, jo vetëm thjesht e opozitës politike për të ndaluar. Absolutisht, zoti Strazimiri, jam dakord me pjesën e atyre që ju thoni, por me 30 qershor, a mendoni si a hoqet të drejtën 82% të shqiptarëve për të votuar dhe për të treguar një farë forme që qytetarët edhe nuk mund të blihen? Do të ishte krim i madh që ne kemi tentuar 6 vjet këtë punë. Kanë qenë zgjedhjet e 2015-s, ne kemi denoncuar fenomenin. Kanë qenë zgjedhjet e pjesme 2015-s. Kanë qenë zgjedhjet e pjesme në Dibër 2016, ne kemi denoncuar fenomenin. Kemi marrë pjesë në zgjedhje pikërisht me këtë besim, duke thënë e vërteta është kjo, popull çohu dhe reago. Ndërkombëtarët çohuni dhe reagoni. Në 2017 pas një betejë historike, heroike do thoya, 90 ditë në Çadër, ne përsëri dham shansin e fundit me një garanci shumë të fortë ndërkombëtare. Jemi ne garancia që zgjedhjet nuk do të vidhen më. Çfarë kërkoni? 1, 2, 3, 4, 5 garanci institucionale dhe mbikëqyrësi do të jemi ne. Përgjimet e dosjes 339 treguan që as garanti më i rëndësishëm, Zoti në tokë, Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk kanë arritur dot ta garantojnë procesin. Gjushi me Niçen kanë bërë pazaret e tyre. Avdulet me nokrat, me prengrat, me kujtun se çfarë kush dolin, ndosje kanë bërë pazaret e tyre. Deri dje i thonin opozitës, opozitë nderuar, ti nuk ke prova dhe fakte. Dolën provat dhe faktet dhe janë procedurale.
Çështja është, shtrohet tani, mbas të gjithë kësaj, a nuk do të ishte krim që kjo opozitë ta fuste përsëri popullin me iluzionin se mund të zgjidhte virtualisht, po futem dhe unë të shërbejmë procesit, jo. Do të ishte bashkëpunim në krim. Kjo opozitë ka zgjedhur të bëjë atë më të vështirën, më të ndershme dhe të drejtë për drejtën, të vërë gishtin në plag, i heq pethët lakrori dhe të tregoj se çfarë ka brenda. Këto të vazhdojmë ta bëjmë deri në fund. Opozita këtë duhet bëj, intelektualisht, në mënyrë qytetare, të udhëheq shoqërinë drejt një betejë që nuk mund të rrim dot pa e luftuar. Do ta luftojmë dhe do ta fitojmë. Sa më shpejt ta nisim, aq më shpejt do ta mbarojmë, aq më shpejt do t'ia shohim benefitet. Si do vazhdoni? Me protesta? Me gjithçka, me çdo mjet me cilin mbrohet demokracia. Këtu në këtë godinë, dhe siç e shihni edhe në sheshin Skënderbej, në sheshin bulevardin Dëshmorët e Kombit, po shtohet numri i njerëzve, këtu s'ka pasur kurrë dilemë. Kurrë më diktaturë si ajo e 46 viteve më parë. Kurrë. Me çdo çmim, me çdo kosto. Djegja mandateve nuk e izoloi opozitën ndërkombëtarisht? Jo. Kemi pasur kontakte dhe vazhdojmë të kemi kontakte shumë të mira ndërkombëtarisht, ju keni qenë një pjesë të tyre vizitave që kanë ardhur në godinën e Partisë Demokratike, dialogu dhe komunikimi vazhdon në mënyrë ekselente, siç ka vazhduar edhe më parë, me partnerët tanë ndërkombëtar të partive popullore në mënyrë shumë të shpeshtë, veçanërisht mbas nisjes kësaj betejë, ne kemi pasur mesazhe dhe kontakte si atje si këtu, dhe ju po ashtu jeni informuar që nuk do të thoja që opozita është e izoluar. A janë të gjithë entuziast për aktin ekstrem? Sigurisht nuk prisnin të ishin entuziast për aktin ekstrem, këtë e kemi marrë parasysh si risk, por çdo sekond, jo më çdo ditë që kalon, partnerët tanë po e kuptojnë që ishte e domosdoshme. Situata ishte e tillë, e paprecedent, që kërkonte një gest dhe një veprim të paprecedent. Zoti Strazimiri, unë ju takoj tek teatri kombëtar, ju si mbrojtës i teatrit, unë si raportues, si gazetar, ju si mbrojtës i një godine që e cilësoni si pasuri publike. A mendoni se duke tentuar, pra duke hedhur sërish lajmin, duke ricikluar lajmin për prishjen e teatrit, ka një lloj tentative të qeverisë për të tërhequr opozitën në një debat shumë më të ngushtë se sa problemet reale të vendit? Nuk do të thoja. Nuk do të thoja, domethënë, ajo është një çështje korruptive, është një aferë korruptive, nuk është një diversiv i qeverisë. Ajo është një aferë korruptive e pa neglizhueshme, bëhet fjalë për 200 e ca milionë euro investim dhe një 200 e ca milionë tjera fitim. Është e pa neglizhueshme dhe pra i duhet më të madh të botës. Dhe për pasanikun më të madh të botës. Është një aferë korruptive tepër komplekse me një ligj special që tregon të gjithë kalbëzimin e sistemit monopartiak të atij parlamentit legjitim, e të ligjeve që prodhon ai parlament, është teatri. Ajo nuk është thjesht një godinë, për mua jo të paktën. Ajo është simbol. Është simbol jo vetëm i trashëgimisë kulturore, shpirtërore, historike të këtij vendi, arkitekturore të qytetit tim të Tiranës. Ajo është shumë më tepër se kaq, është simbol nëse do të dorëzohemi apo s'do të dorëzohemi përpara mafjes në pushtet, sepse është pushtet mafioz. Po i bën këto gjëra haptazi fare, po bën ligje klienteliste në kundërshtim me kushtetutën, pa procedura transparente, ligjet të personalizuara. E ndalon kushtetuta këto, ligjet speciale të senatorit ndalon dhe kushtetuta. Po sot s'kemi gjykatë kushtetuese. Zoti Strazimiri, insistoj në një fakt, në një vend pa gjykatë kushtetuese, pa gjykatë lartë, president duhet theksuar me kompetenca të cunguara, prokuror të përgjithshëm me kontratë pjesshme, përkohshme, mund të themi. Drejtësia e cila po kalon momentet më të vështira për shkak të mos konstituimit të organeve kryesore, opozita po i lën rrugë të hapur kësaj qeverie duke dalë jashtë institucioneve. Cili është pyetja? Opozita po i lën rrugë të hapur kësaj qeverie? Jo. Rruga është ajo që populli të dalë në shesh dhe ta kapi përfyti këtë qeveri, dhe cilin do që e mbështet. Sigurisht që një regjim po e lejnë këtë mënyrë këtë punë do të bëj. Do të vendosi prapë para në çelën prokurorët përgjithshëm, do të bëj gjykatën speciale me Bedris Paiun, me kudion, si kanë pas to emrat, Koçizocën me shok. Do të filloj të sekuestroj prona, do të filloj të vendosi ligje speciale për tatime të jashtëzakonshme të luftës etj më radh. Domethënë historia po përsëritet. Është një gjë që nuk ndalet nëpër institucione, siç nuk u ndal dot nëpër institucione në vitin 47. Deputetët që dolën në opozitë me regjimin vitin 47 i morën në futën brenda dhe i përshkatuan. Dakor? Nuk bëhet, është një film që e kemi parë një herë. E vetmja mënyrë është po ti fikësh dritat, të stakosh, thuash po ky sistem ku opozita nuk merr pjesë nuk është më demokratik. Çdo sistem qeverisje ndryshon nga ai demokratik nëse ka apo s'ka opozitë. Një sistem, se kam dëgjuar edhe këtë kjo mençuri e madhe, shumë opozita po del jashtë sistemit.
Të qoftë se opozita deli është sistemi s'është më demokratik. Nuk është problemi i opozitës, është problemi i sistemit. Çfarë është sistemi që s'ka më opozit? Kjo është çështja. Jo ç'është opozita e cila është jashtë sistemit. Opozita është në rrugë, është me popullin. Është me mira dhe vetëm shtohet çdo ditë. Është me mira dhe vetëm shtohet çdo ditë, ashtu sikur se pakënaqësia ndaj këtij regjimi. Sot shoqëria, jo thjesht opozita, duhet dalë në rrugë t'i kapi përfytje. Është e vetmja mënyrë për të mos lejuar që të gjitha pushtetet dhe vakumet që veti ka krijuar t'i ketë ai në dorë. Pra për ta mbyllur, ju nuk ju tremb fakti që keni lëshuar të gjitha pushtetet? Absolutisht jo, sepse një opozit në këtë situatë ku është vendi, nëse do të shikonte pushtetet dhe jo të drejtën aty ku duhet të shkojë vendi, do të kishte bërë krimin më të madh për vendi, do të ishte kolaboracionizëm. Do të ishte njësoj sikur të bashkëpunojmë me pushtuesin. Jo, kjo opozit zgjodhi, të zgjojë nga gjumi i cili ndoj që mendonte se ky sistem me një kopertur, me një paketim demokratik, mund të quhet demokratik. Buanu për Albania, nuk është kështu. Jemi shqiptar, jemi krenarisht evropian, jemi një nga popujt më të vjetër të Evropës dhe të botës, po ne duhet sillemi si të tillë. Ne duhet kërkojmë atë që ka çdo qytetar evropian, asgjë më pak dhe asgjë të përafërt me të. Është një betejë që nuk e ka fituar kurrë regjimi, fiton gjithmonë populli dhe shoqëria, sa do të zgjas. Dhe kjo nuk do të zgjas shumë, është bindja ime. Është një betejë që do ta fitojmë, është një betejë që sa më shumë të ngrihemi ta luftojmë sot, aq më shpejt e mbarojmë dhe aq më shpejt ja marrim benefitet. Faleminderit zoti Strazimiri. Faleminderit. Shikues nderuar, pas kësaj interviste do ndjekim edhe parashikimin e modës.